por ajo që konsiderohet si foto e familjes. First line down, please. We have another line down. Şöyle ıslandın mı lan? Geliyor. Pas ceremonisë së hapjes, që ndoqët edhe ju drejt për së drejtin e News 24, tashmë kryetarët e shteteve, 47 shteteve, bëhen gati për të shkrepur foton familjare. E pas kësaj do të vijohet me agendën konkrete, ku do të diskutohen çështje të rëndësishme, do të nënshkruhen marrëveshje, do zhvillohen seanca plenare e tryeza diskutimesh. Ky është samiti i 6 i Komunitetit Evropian, i cili zhvillohet në Tiranën zyrtare dhe marrin pjesë 47 lider. Një samit i rëndësishëm, i cili zhvillohet për herë të parë në Ballkanin perëndimor, për herë të parë në Tiranën zyrtare, me pjesëmarrjen e liderëve, kryetar shtetesh dhe qeverish nga 47 vende europiane, së bashku me drejtuesit e institucioneve kryesore europiane dhe ndërkombëtare. Mikpritës i samitit, kryeministri Edi Rama do të zhvillojë gjatë ditës takime dypalëshe me personalitetet pjesëmarrëse në mjediset e dedikuara, duke nisur me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, e më pas me kryeministrin e Spanjës, presidentin e Komisionit Evropian, kancelarin e Austrisë, presidentin e Turqisë, kryeministrin e Italisë, presidentin e Qipros, kryeministrin e Belgjikës, si dhe do të mirëpres në me takime duarsh të gjithë liderët e ftuar në samit, me të cilët do të ketë edhe foto familjare. Këto të gjitha i keni ndjekur live në News 24, ndërkohë që sapo përfundoi ceremonia e mirëseardhjes në samit me performanca të ndryshme artistike, promovuese të traditës dhe të kulturës kombëtare shqiptare, dhe tani të gjithë bëhen gati për foton familjare. Më pas samiti vijon për gjatë ditës me seanca plenare dhe tryeza dhe diskutime. Okay, check. Hello. Check. Teksa shohim të bëhen gati për foton familjare të gjithë liderët pjesëmarrës në këtë samit të rëndësishëm që zhvillohet në Tiranë, le të komunikojmë edhe me kolegun Ergjys Gjença, i cili ndjek nga afër punimet e samitit. Ergjys, përshëndetje.
Ola, përshëndetje. Sapo ka përfunduar Ola dhe ceremonia e hapjes së samitit të 6 të komunitetit politik evropian që po zhvillohet këtu në Tiranë. Tashmë po zhvillohet edhe po bëhet dhe foto familjare edhe gjithë pjesëmarrësve të këtij samiti. Vetëm pak momente më parë Ola arrita të shoh kancelarin gjerman Merkel duke biseduar me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Sigurisht sfidat janë të mëdha dhe duhen adresuar dhe këto momente shërbejnë që liderët e shteteve të rëndësishme të diskutojnë me njëri tjetrin, ndërkohë që presidenti Macron është duke biseduar me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, si gjithmonë për sa i përket luftës në Ukrainë, gjetjes së rrugëve, pra edhe këto momente, këto bisede të shkurtra Ola shërbejnë për të shkëmbyer mendime mbi gjithçka ndodh në Europë, mbi gjithçka ndodh në kufirin e Ukrainës dhe Rusisë, aty ku është dhe fronti i luftës, ku Bashkimi Evropian po bën përpjekjet maksimale prej vitesh tashmë për t'i dhënë fund kësaj lufte, për të gjetur së paku në këto ditë armëpushimin e më pas për shkuar drejt paqes. Të gjithë liderët kanë përfunduar pra tashmë këtë pjesë të parë të ceremonisë së hapjes. Ishte edhe një vitje me nota humoristike, sikundër mundëm të shohim, dhe cila shfaqte lider të ndryshëm të Bashkimit Evropian, por me fytyra fëmijësh ku shkruaj mirë se vini në Shqipëri. Më pas të gjithë liderët e vendeve pjesëmarrëse të këtij samiti, 47 vende, do të drejtohen shtëpisë së Evropës, atje ku pritet të nisë pak minuta më pas dhe sesioni i parë i samitit të komunitetit evropian. Sesion i cili fillimi, nisja e këtij sesionit dhe fjalimet përkatëse do të jenë live, do të transmetohen live për mediat dhe për gjithë publikun. Më pas do të vijoj sesioni punimet me dyert të mbyllura, do kemi një drek pune e cila ishte parashikuar sipas agjendes në orën 13, por me shumë gjasa do kemi shtyrje të gjitha orareve që ishin parashikuar më parë në agjend, pasi dhe samiti, ceremonia e hapjes e cila ishte parashikuar të nisë në orën 11, nisi pak pas mesditës, pra orës 12. Ndërkohë që pas drekës familjare do të kemi hapësira për takime dypalqe për të rikthyer tavolinës së punës në sesionin e dytë. Sesion i dytë edhe ky, sikundër të gjitha takimet bilateral, do të jenë të mbyllura. Pritet të shohim vetëm çfarë mund të ofrojnë liderët politik në platformat e tyre sociale përsa i përket këtyre takimeve informale. Për të përfunduar gjithë këtë ditë të rëndësishme të komunitetit politik evropian, të këtij samiti të rëndësishëm që po zhvillohet në Tiranë në konferencën për shtyp të kryeministrit Edi Rama dhe kreut të qeverisë së Danimarkës, i cili kjo konferencë për shtyp do zhvillohet pra edhe me kryeministrin e Danimarkës, vend në të cilin do të zhvillohet edhe samiti i ardhshëm i komunitetit politik evropian. Janë një sër çështjes të rëndësishme që do të diskutohen në këtë samit, duke nisur nga siguria, duke vënë theksin tek situata në Ukrainë, lufta në Ukrainë, më pas ekonomia, konkurrueshmëria, lëvizja e lirë, të rinjt, rinia, e po ashtu edhe emigracioni. Janë çështje të rëndësishme, sfida të rëndësishme me të cilat duhet të përballet Europa dhe të cilave duhet t'i jepet përgjigje. E një samit i tillë në Tiranë, ky samit i